shohim 9 sekonda. Vjen gjuajtja e shpejtë e Gavranicis për 2, jo e sakt, topin e merr Gjonaj 5 sekonda, I cili nxitohet me këtë gjuajtje, por shënon! Shënon Gjonaj! Çfarë? 3 pikshi nga mesi fushës apo diçka më tepër? Gjonaj 35-30 me 5 pikë udhëz Vllaznia, por çfarë? Koshi më në fund. Më në fund zgjohen tifozët e Tiranës. Shohim Koshi nga zona e Tiranës. Të dy tifozërit tashmë duke duar trokitur. Çfarë Koshi Gjonaj, çfarë Koshi? 35-30, kështu mbyllet perioda e dytë ndër miq. Do të kemi një pushim të shkurtër, do të keni mundësi të shihni highlights-et, momentet më të mira të këtyre dy periudhave të para dhe natyrisht super koshit e Algert Gjonaj. Nga jo mesi fushës, por nga koshi në kosh. Pushimi I shkurtër, rikthehemi sërish në transmetimin tonë.